por e drejta e Dibranëve doli në shesh. Kjo është abuzimi më i mëshëm që është bërë me votën e socializmit, me votën e qytetarëve të ndershëm në Dibër. Kjo është abuzimi më i mëshëm që bëhet me administratën lokale, por dhe administratën qendrore tashmë në Dibër. Ne sot kemi një bashki inekzistente në bashkin në Dibër. Ne sot kemi një pushtet lokal që nuk është më për qytetarët. Ne sot kemi një pushtet lokal që është thjesht për të ndarë tepsinë midis atyre që transformuan votën, shitën dhe blen votat. Është abuzimin e votat e qytetarëve me drejtën e qytetarëve Dibran. Sot ju ka vajtur një drejtor personeli nga Tepelena dhe drejton gjithë politikën e personelit në bashkinë e Dibrës, sepse titullarët e bashkisë, titullarët e strukturave socialiste në vend, nuk kanë integritetin dhe autoritetin të përballen me ligjin dhe të përballen me shkelsit e ligjit në pasi vetë kanë abuzuar me votën, kanë bashkëpunuar për votën dhe sot i drejton. T'ju bëj një krahasim. 27 vite ka patur drejtues lokal Partisë Demokratike në Peshkopi. Kanë drejtuar bashkitë, kanë drejtuar komunat, kanë drejtuar qarqet. Shikojnë, të gjithë drejtuesit demokrat nuk kanë qenë perfekt në drejtim, por shikoni të gjithë drejtuesit lokal Partisë Demokratike sot ulen shëtisin në bulevardin e Dibërs, ulen në kafe me qytetarët, nuk kanë asnjë problem me qytetarët. Madje ka filluar dhe të artikulohet që ku t'ju kemi më ju. Pra, shkaqëron situata në Dibër. Në Dibër sot nuk drejtohet pushteti vendor, në Dibër sot nuk drejtohet nga pushteti qendror, sot nuk ka absolutisht asnjë investim. Varfëria është në ekstrem, rinia e dëshpëruar polen fshatra dhe qytetin e Dibërs. Më thoni një investim. Ku janë deputetët e majorancës në Dibër? Nuk ndjehen. Ku janë deputetët? Kërkojnë qytetarët, kërkojnë deputetët e pakicës për çarhallet e tyre. Në pushtet lokal nuk afrohet asgjë, asgjë shërbim ndaj publikut, nuk ka investime, nuk ka përkraje sociale, nuk ka punësime. Është një fyrje e rëndë, është një abuzim i jashtëzakonshëm.